Ky është njoftimi i vënë nga Bashkia Kryes pas tërmetit të 26 nëntorit në një pallat nënkatësh të ndërtuar në qendër të qytetit dhe i cili tashmë është shtrëmbëruar. Banorët deklarojnë se dëmtimet kanë nisur që prej 10 vitesh kur pallati nisi të rrëshiste. Sipas tyre fillimisht u ndërtuan vetëm 3 kate, më pas 5 e shumë shpejt shkojnë në 9 të tilla. Tërmeti 26 nëntorit e dëmtoi përfundimisht duke shkaktuar çarje të mëdha në mure dhe strukturë, e duke nxjerrë në pa të gjithë problemin. Po ndërkohë që bashkia më pas ekspertët e huaj e cilësuan të pabanueshëm, ekspertë e Institutit të Ndërtimit deklaruan se ai mund të banojë. Banorët pretendojnë se hyrjet në këtë pallat i kanë blerë nga dërtuesi Muharrem Hoxha. Pallati është ka çdo komplet. Kanë ardhur specialistat italian, dy herë, italian, grek, izraelit. Kanë thonë që kjo ka çdo është gjatë sa mos u futi më herët. E kanë informacionin në bashki, bashkia s'na ka pranuar informacioneve. Ky i zoti që ka bërë këtë ndërtesën, që pretendon se ka 60% vetëm, tha që pallati është shumë rregull. Ka shku ke Instituti i Ndërtimit, ka ardhi person që jam i njohur që bëj personin. Jam kryetar i institutit, ka ardhi ditën e martë, ka orë 3-4, ka pa poshtë atë ke hyrja që ma ky mëll. Edhe nuk ka hyrë hiç sipër, ka hiku. Ka ardhi ditën e premte mjes, me një atë studenta në i gru tjetër, me i spatëm dorë. Nuk ka pas as plan, nuk ka pas as projektin. Tha që që e ka i banushëm, tha. I tha që unë, orë, ti lumiku, i tha që ka i këshu balatin. Shëqyrë që në arrujt i zoti për kësa herë, se për e ti e zbot fjallë në i mërinë ma, thot që mund bëhet i banushëm, mahat me gomin, mahat një palat nën katë, me gomin, dy palatet bashkuar me njën i tjetëri. Unë nuk e di si i maj Hasan Lio, si e ka i drejtori institutit. Si i mami gomin dy palate. Unë i besej bashkisë, si ka vendas atë plakat në atë, i pa banushëm. Kam 20 vjetë me bord paralizu, prenari këti palatit s'ka pëtë fare për familjarët fare. Vetë se ka thonë këtë ma betë, a së mëti gjithve? Kush e ka thonë këtë? E ka thonë prenari këti palatit. Ndërtuusi. Ndërtuusi i këti palatit. Si që uatë ndërtuusi? Muharrem Hoxha. Muharrem Hoxha e ka imenë. Por pavarësisht se disa ekspertë kishin deklaruar se formacione gjeologjike të zonës nuk e përballonin pallate me shumë kate, kjo duket se nuk ka rëndësi për rastin në fjalë. Banorët akuzojnë ndërtuesin për dhunë fizike ndaj tyre vite më parë, kur ka patur dhe denoncime, vetëm sepse ata ngritën zërin për ndërtimin. Ke 550 denoncime që janë bërë nga pallati. Nga përplasjet fizike që ka bërë me xhaxhin, ky është sot për nesër, është burri i vjetër, ky ka arrit derisa i ka vuar edhe dorë ndërtuesi këtij, ai ka e ka çnjërzuar, ka bërë falë. I ka e ka rrafë. Ne le. Ka çuar këtu kemi edhe dëshmitar sepse kanë qenë vetë banorët e pallatit që kanë ndërhy. Po po, burrë gruaj ka çuar e kanë çuar me leva. E ka shku në polici, policia s'ka marrë asnjë gjë as i mask. Ata shprehen se janë të vendosur që të mos jetojnë më aty, por tu kthehet mbrapsht investimi në blerjen e apartamenteve. Jemi mashtruar herë kur kena hyrë këto, nuk mashtrohemi më ne këto me hyrë këtë pallat. Të marrin masa organet lizbatuese, shteti, bashkia, tjerë, tjerë, ndash të shemin, ndash në shemin. Ne nuk banojmë më këto. Ne nuk hymë këtë shpivo, se ne ndesa kjo shpivo është kështë që ta marrë zveshti. O njësë për 3 katë, ka shku në 9 katë. Unë e kam shpijin, katë 8, unë e kam bje për 5 katë. I kam bje të rëtë. 4 katë këj ka paleje. Me këta kolona që ka këj ka 4 katë paleje. Ky palat nuk ka zbatus, teknik zbatus. Vetë është inxinjeri, vetë zbatusit, vetë ndërtimi. Tiri këthej legët që si që kanë blejt pronat me sa metra gatërot, tiri këthej banorëve legët edhe neve të vazhdojmë punën tonë. Në rast ai nuk e merë këtë gjithë për si, për neve do përshkallëzojmë protesta pra bashkis me molotov, me benzin, me qartë tjetë, me rrëthanë, me mjetë rrëthanorë. Për verifikimin e dëmeve të këtij pallati ka qenë dhe vetë drejtori i Institutit të Ndërtimit, Agron Hysenliu, i cili ka qenë i fundi që ka garantuar se pallati është i pabanueshëm.